Regjistrimi i fundit ka treguar se raporti mes maqedonasve dhe shqiptarve në strukturën e përgjithshme të popullsisë po ngushtohet dukshëm në krahasim me regjistrimin para prag të vitit 2002. Në regjistrimin e vitit 2002, maqedonasit përbënin 64.17% të popullsisë, ndërsa shqiptarët 25.17% të popullsisë, duke krijuar një raport 2.5 me 1 në favor të maqedonasve. Por rezultatet e reja të regjistrimit tregojnë se maqedonasit tashmë përbëjnë 54.21% të popullsisë së përgjithshme, ndërsa shqiptarët 29.52% të popullsisë. Raporti mes shqiptarëve dhe maqedonasëve tashmë është 1.8:1. Nëse merret përbas trendi 20 vjeçar, mes dy regjistrimeve për të krijuar projeksion për të ardhmen, raporti shqiptar-maqedonas në Maqedoninë e Veriut duhet të barazohet në 40 vitet e ardhshme. Megjithatë, demografia është shumë e komplekse, se aq edhe më shumë faktorë ndikojnë në ndryshimin e trendit. Një prej faktorëve që prek më së shumti, sidomos etnik shqiptare, është migrimi. Regjistrimi i fundit tregoi se gati 1/3 e shqiptarëve kanë braktisur Maqedoninë e Veriut. Kjo vërehet edhe në numrat e komunave veç. Në disa prej të cilave ka ulje drastike numrit të shqiptarve. Për shembul, në Gostivar ka rreth 21.000 shqiptar më pak se sa në vitin 2002, në Strug mbi 8.000 shqiptar më pak, në Vrapqesh 6.000 shqiptar më pak, në Dibër 3.000 shqiptar më pak, e kështu me radhë. Shpërngulja masive e shqiptarve, përveç që ndikon në përqindjen e popullsisë rezidente, rrezikon edhe shkëputjen e një numri të madh shqiptarësh nga shtetësia Maqedonisë së Veriut ndër gjeneratash.